Në ditën e miratimit të qeverisë së tretë të Tiranës në PS, lojrat janë hapur tashmë. Taulant Balla, një prej njerëzve të mënjanuar nga kryeministri, jo vetëm nuk u afrua në qeverinë e re, por edhe u largua nga drejtimi i Elbasanit. Sot ka shpallur një përkatësi që mbaje fshehur për 8 vjet qeverisje të PS-s. Balla ka përfituar nga dita e lindjes së Fatos Nanos, ku përveç urimit normal, ka publikuar një foto me liderin historik socialist dhe ish kryeministrin, duke dërguar një mesazh të qartë përkatësie, që ai si lider konsideron pikërisht mësuesin e tij, për llogaritë të cilit ka qenë edhe negociatore ndërmjetës me partinë e Edi Ramës. Postimi i Ballës është një sinjal dhe një sfidë politike ndaj Edi Ramës në ditën më të rëndësishme ceremoniale të tij, siç është miratimi i qeverisë së tretë në parlament. Taulant Balla nuk është një deputet i thjeshtë i PS-s, por kryetari i grupit parlamentar të mazhorancës e pikërisht në ditën më të rëndësishme të Edi Ramës. Ai ka për të ditur lobin të cilit i përket. E nuk do të ishte ndonjë gjë sikur urimi të ishte thjesht një çok njerëzore e ish nxënësit të Nanos për shefin e vet, të mos lidhej me kontekstin, por edhe me reagimin që ka sjell në rrjetin e tij, që është një rrjet militantësh. Janë thuajse të gjithë përkrasit e Ballës nga Elbasani, që shpallin veten si dishepuj të Fatos Nanos, por nga ana tjetër, ka patur edhe mbështetës të Edi Ramës që i kujtojnë Ballës se në kohë të Nanos, ai nuk ishte asgjë, por një servil i tij. Gjithçka ka ardhur pas një situate kur pasuesit e Nanos që nga Balla janë refuzuar totalisht nga qeverisja. Balla nuk u bë ministër. Aldrin Dalipi është gati të largohet nga detyra e kreut të qarkut, ndërkohë që hipotekat janë pastisur nga të gjithë njerëzit që Balla kishte emëruar. Madje po flitet që ish kreu i qarkut Elbasanit të jetë një gjaj i majmë për spak. E këtë, Balla e ka nuhatur, ndaj po gjuan përkatësinë e tij politike që duket si një paralele me rastin Berisha në PD, pra paralajmëron një betejë të njëjtë në PS si ajo e Berishës me Bashën. Ai vlen Edi Ramës në këtë moment, edhe pse në dukje mund t'i heqë një cifël, ajo mund të paralajmërojë një kryerje edhe më të madhe. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.